Jo, tha jo. I shkon njoni tha ti këftë edhe e ki pos një ko, ba e keni farë damazllok ai ko. Po, na fok atina që i ka pos shpin afër një veterinari kësi doktori gjave që është, e tha njerëz që i qishin lëpt, tha, e kafshët te ai mjeku, tha e pajshin edhe atë konë edhe këti ju rritë puna, vlla, e jau lëshojke atyne me lek, me jau lëshu hiltin, tha dhe ky rope, bëjke rope sa dush, tha, i dare, tha, bëjke pitina. Edhe një ditë, tha, një farë akshami, tha, pe bjen njoni një lopë, ja nisi, tha, mu terrue, edhe pja lëshon ky konë, i hyp kofë, tha, edhe tu më në mja terezit e të thehiltin. Oh, e zë s'dita bërtiti, tha, kova, gau, britke, tha, e të ngarë kjo drejta e veterinarit e doktorit. O, doktor, thot, o, u bo foqja zezë, thot, qa drejt që u bo, qa ko? Thot, u bo e zezë dita, thot, po fol, çka burë, thot, kon, thot, e kom smut, thot, po çka, ka hongër naj sen, o, jo, thot, tu më nu mja terezit hiltin, tha e thej. Tha dhe, tha, po ta qej mallin, tha që shfajciti hilta, ona, Tha po me kon ashtu tha që shfajciti tha unë temen e kisha bo sa pi këtu i të të reka kisha zgata për për dhe për që që një jo botë si.